Buallicat, të cilat dikur ishin simbol për zonën e Myzeqesë, po shkojnë drejt zhdukjes. Pas ndarjes nga jeta të fermerit të apasionuar Lambri Monçe, që përkujdesej pa u lodhur, ato duken të braktisura. Dikur një kafshë mitike, e cila për aftësitë e saj, mbahej në të gjitha familjet myzeqare, pasi përshtateshin fare mirë me kushtet e zonës. Buallicat ishin të vetmet që tërhiqnin qerret e fermerëve të divjakës dhe të lushnjës. Buallica përfaqëson një specie në zhdukje që i nevojitet zonës së divjakës, jo thjesht për kompletimin e faunës, por si një lloj rrallë që paraqet avantazhe që nuk kërkon një ushqim të veçantë, që ka rezistencë kundrejt sëmundjeve, duke na dhënë një produkt plektoral kualitativ dhe të dobishëm për shëndetin e njerëzit, pa në shkaluar prodhimin e qumshit dhe nënprodukteve të tij. Cilësitë e veçanta të qumshit të buallicës e bëjnë atë ideal për shumë lloje të nënprodukteve, duke kuruar edhe 18 lloje sëmundjesh. Kërkesa për këtë produkt është e lartë në treg, për arsye se ka një përqindje të lartë të kalciumit, proteinave dhe një përqindje të ulët të kolesterolit. Ferma e Lambri Monçes ishte vetmja që mbante këtë kafshë në zhdukje dhe përfitonte edhe subvencione minimale nga ana e shtetit. Para ndarjes nga jeta, Lambri Monçe shprehej se në vitin 1949 në Shqipëri numëroheshin 19500 krerë. Duke mos e fshehur frikën se pa mbështetjen e shtetit, kjo kafshë do të shkonte drejt zhdukjes. 1949 në Shqipëri ka pas 19500 krerë. Kolektivizimi i bujqësisë bëri që u paksua shumë kjo kafshë dhe ishte gati në rënje gjithnjë në zhdukje. Në një intervistë për Adrianet, pasardhësi i tij Alfred Monçe thotë se pas ndarjes nga jeta e tatit nuk kishte kusht të kujdesej për buallicat. Për këtë arsye, disa prej tyre u shitën, ndërsa pjesa e mbetur është në karkim të bashkisë së divjakës. Jam çuni Lambër Monçes. Edhe baba im i ka patur kujdesje këto për 20 e ca vite. Maj mend që si fillim ka patur 3-4 krerë që i ka bler. Pasandaj i ka shtuar. Shifra më e madhe që di unë ka qenë deri diku te 172 krerë. Ai që e pasionuar pas tyre, ja, si më thënë, i dashuruar, nuk i vinte keq. Edhe ti therte, edhe ti zhdukte. Ta shi babaj në la, edhe më ngeli mua bara mund të kjoj, unë kam i drejtim tjetër me herë me bujësin, edhe ishte pa mundu që ti mbaja. As nuk e di, as kisha informacion fare se si mund ti mbaja. Edhe përfundua në shitje, realisht përfundua në shitje. Këtë tufë që shikoni këtu mbrapa, e ka marrë bashkia. Në fillim thash pa ishin 168 kur na la babaj, miles një 4 më sakt ngarën ishin goxha të dobda sepse ishin pa ushqim. Nuk kishte kusht të mbante, e kupton? Në këtë rast gjë e gjallë ishim detyruar të ishisim se s'mund të lihim ngosh. Unë i vura shitje biles. Jeni të kënaqur me këtë zgjidhje? Këtë zgjidhje si ta shpjegoj se ai për mua unë e thash dhe më para që më bëhet qefi që i mori bashkia. Biles normalisht unë pata folur edhe më përpara me kryetarin, edhe nëse nuk do kishte mundësi bashkia, unë do t'i gjeja një mënyrë t'i lija një 4-5 bashkisë edhe sikur pa lek, vetëm thjesht që të ishte një kujtim ose të ishte bollica të ishte në vendin e vet në divjak. Nuk mjafton vetëm dëshira për të mbajtur këtë gjellë në jetesë, por shteti duhet të ofrojë mundësi për të mos e humbur këtë specie që vazhdon të jetë simboli i Myzeqesë.